Kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, shumë i nderuari President i Republikës së Shqipërisë, zotri Ilir Meta, Baca Rifat, i nderuari Kryetari i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, zotri Talat Xhaferi, nën Kryetari i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, nën Kryetar të Kuvendit të Republikës së Kosovës, deputet të legislaturës aktuale, deputet të legislaturës të 17 shkurtit 2018, të nderuar përfaqësues të gjitha dhe lider politik të gjitha shtresave shqiptare, të nderuar kabinet qeveritar, përfaqësues bashkësisë ndërkombëtare, të nderuar zonja dhe zotëri të pranishëm, mirë të veçantë ne jani ti përshëndes bashkëlutetarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Mirë se keni ardhur në seancën solemne të Kuvendit të Republikës së Kosovës në kryeqytetin historik të shqiptarëve me rastin e kremtimit të 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Me lejoni para se të filloj këtë seancë edhe në mënyrë zyrtare që sot Republika e Kosovës ka ditëzie, një nga personalitetet më të shquara të botës së sportit në Republikën e Kosovës ka ndruar jetë. Republika e Kosovës, si që thashë në ditëzie, kisha dëshiruar që me 1 minutë heshtë të bëjmë nderimin e legjendës së futbollit kosovar Fadil Vokrit. Nderim. Të nderuar musafir, miq të nderuar zonja dhe zotrin. Qershori është muaji i ngjarjeve të mëdha të historisë sonë kombëtare. Sot në kryeqytetin historik të shqiptarëve jemi bashkë sepse 140 vite më parë në këtë vend ku qëndrojmë sot u mblodhen përfaqësuesit e të gjitha trebave shqiptare. Atëhere, një bare madhe qëndronte mbi supet e tyre. Ishte kohë e vështirë, Ballkani ishte i trazuar si asnjëherë më parë. Perandoria osmane po jepte shenjat e rënies së pashmangshme. Popujt po zgjoheshin në përpjekjet e tyre të renesancës, Evropa po jetonte pranverën e kombeve. Secili kërkonte vendin dhe të drejtat e tij në gjeopolitikën e re që po ndërtohej. Ishte koha që shqiptarët të zgjoheshin sa më parë që ishte e mundur. Çdo vonesë mund të kishte pasoja të pariparueshme historike, sepse rreziqet ishin të mëdha dhe në qendrat politike të Evropës nuk ekzistonte termi çështja shqiptare. Në këto rrethana të rënda, burrat e mbledhur në Prizren kishin përpara 2 sfida të rënda historike. Të dëshmonin para fuqive të mëdha evropiane dhe perandorisë osmane ekzistencën e kombit shqiptar. Njëkohësisht të mbronin me çdo kusht të drejtat e tij legjitime politike. Të udhëhequr nga diplomacia e Abdyl Frashërit, nga urtësia e Ymer Prizrenit dhe guximi luftarak i Sulejman Vokshit, lidhja e Prizrenit i arriti qëllimet e saj ndonse me pasoja shumë të rënda. Lidhja e Prizrenit i humbi betejat ushtarake me vendimet e Kongresit të Berlinit dhe garnizonet e dervishpashës që dogjen Kosovën në pranverën e vitit 1881, por ajo arriti një fitore tjetër, shumë herë më të madhe. Themeloi vedijen kombëtare të shqiptarëve, krijoi standardet e patriotizmit dhe identitetit modern të shqiptarëve dhe në njëjtën kohë platformën e programit për çlirim e pavarësi kombëtare. Të nderuar të pranishëm, pa lidhjen e Prizrenit nuk do të ishte 28 nëntor i vitit 1912. Pa lidhjen shqiptare të Prizrenit nuk do ta kishim as lëvizjen kombëtare për çlirimin e Kosovës, e cila arriti kulminacionin e vet me luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe me shpalljen e pavarësisë së vendit tonë në shkurtin e vitit 2008. Pa lidhjen e Prizrenit, rrjedha e historisë sonë kombëtare do të ishte krejtësisht ndryshe, do të thotë as pak pozitive nga ajo që kemi sot
për kombin tonë. Të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, nënshkrues të deklaratës së pavarësisë së 17 shkurtit 2008, i nderuari president Zotri Meta, të nderuar qytetarë të Kosovës, shqiptar kudo që jeni anë këndë rrugëllit toksor. Sot jetojmë në një epokë krejtësisht të ndryshme, si asnjëherë më parë në histori. Siguria dhe liria e kombit tonë janë të qëndrueshme, të garantuara dhe të pacënueshme. Shqiptarët si asnjëherë më parë janë në anën e duhur. Ne jemi gjenerata më krenare për faktin se po e bëjmë realitet ëndrrën e madhe të rilindasve tonë për ta parë kombin tonë pjesë të Evropës. Shqiptarët si kom po përparojnë. Shqipëria është anëtare e NATO-s, ka bërë përparime të mëdha në drejtim të integrimit evropian, ndërsa Kosova brenda dekadës së parë të pavarësisë ka shënuar hapa historik në konsolidimin e shtetit dhe po punon suksesshëm në agjendën e saj euroatlantike. Në njëjtën kohë shqiptarët e Maqedonisë janë faktor integral i brendshëm dhe i jashtëm, për aq sa dhe shqiptarët në Malë të Zi ishin vula e përfundimit përfundimtar të ashtu quajtës Jugosllavi në referendumin e mbajtur në Malin e Zi dhe shpalljen e pavarësisë së shtetit malazes. Në njëjtën kohë mbetet breng për ne shqiptarët situata në luginën e Preshevës dhe natyrisht për diasporën tonë, e cila duhet të kthehet në vendin e vet. E ardhmja jonë është në duar tona. Ne jemi krenar që jemi pasardhës të burrave të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Jemi krenar që ecim shtigjeve të hapura prej tyre. Krenar që vazhduam deri në fitore ëndrrën e tyre. Lavdi heronjve të lidhjes shqiptare të Prizrenit, lavdi burrave grave që në harkun kohortë 140 viteve, bën gjithçka që ishte e mundur që kombi ynë të jetë i lirë dhe sovran në bashkësinë e kombeve të lira dhe të civilizuara. Ju falenderit. Në këtë akademisë solemne, për arsye se do ta kemi pastaj edhe një pjesë të akademisë e cila është organizuar nga Qeveria e Republikës Kosovës, ftoj kryeministrin e Republikës Kosovës, në njëjtën kohë një nga themeluesët e ushtrisë shtimtare të Kosovës, zotri Ramush Haradinaj, të merr fjalën të adresohet. Falenderoj shumë. I nderuar kryetar i Kuvendit të Republikës Kosovës, zotri Kadri Veseli, nderuar deputet të Republikës Kosovës, pra të Kuvendit tonë, i nderuar president i Republikës Shqipërisë, zotri Lidhja Meta, nën kryetare e Kuvendit të Shqipërisë, i nderuar kryetari i Kuvendit të Republikës Maqedonisë, zotri Talat Xhaferi, i nderuar dhe shumë i respektuar Baçeri Fat Jashari, i nderuar kryetari i Prizrenit, zotri Askuka, Zëvendëski Ministër Hoxha, ministra të nderuar, babamondi e gjithë që janë prezent sot që nderojmë këtë akademi, pra këtë seancë solemne të Kuvendit të Republikës Kosovës në emër të 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ju falenderoj kryetar për mundësinë që në këtë seancë solemne, pra drejtohem me pak fjalë. Fjalët e mia në këtë rast janë këto: popujt duhet punojnë gjithnjë për kohëna të vështira. Shqiptarët duhet punojnë gjithë për ditë të vështira, që ato një herë apo një herë tjetër vinë. Burrat e dhëut të asaj kohe, shqiptarë, ku do që ishin? Shihet se kishin menue ndër vite se mund t'ju vjen ajo ditë. Edhe Ymeri, edhe Avdyli, edhe Sulejmani, po edhe shumë tjerë, që nuk kanë qenë fizikisht në lidhjen e Prizrenit, shihet se kishin menduar për atë ditë. Kishin punu që në ditën e caktume edhe shqiptarët me dhonë përgjigjen e vetë për drejtën e vetë. Pra për drejtën e organizimit në vetë vete. E fillova me këto fjalë me thonë që edhe sot, edhe për mot, duhet punojmë për një ditë këtil. Edhe në atë ditë duhet gjithë t'jemi aty, t'japim provimin tonë. Po si bëhet puna për atë ditë, krijimi i vlerës re. Nëse ne pajtojmë me të tashmen, me ekzistuesen, ju siguroj që do të na mungon, nuk do të del boll si e tillë për ditë vështira. E tashmja ekzistuesen jam mjafton për gjendjen e zakonshme.
po për një ditë caktume, për një ditë madhe, kërkohet ma shumë. Bota e përparume e ka ngrit në kult një shpreje, vlerë e re, krijimi i vlerës re. Ata që janë ekonomi e din për çka po flas. Pra krijimi i vlerës re ekonomike. E për ne që përfaqësojmë interesat e publikut, popullit, vlerë e re në të gjitha përgjithësitë ku jemi, qeverishe, vlerë e re në anë dhe ligj, vlerë e re në siguri, pra vlerë e re e shtuar, vlerë e re në krejt ato parametra që na bojnë ne të respektuar të pranuar për gjithë. Kësaj në ditën e duhur mund ta japim provimin. Ju siguroj se te shqiptar asnjëherë nuk do të ketë pra mungesë të atyre që do të mendojnë për fatin e vet, për drejtën e vet në të gjitha kohrat. Edhe sot i kemi kohra të ndihshme. Një marrëdhënie po mbyllën Kosovë-Serbi, po synohet me u kthy në pazare të reja politike. Është e pa drejtë me ndodh. Ju siguroj se mënyra e vetme mu përmbyll një luftë mes Kosovës e Serbisë, lufta e 99-s, lufta e cila i kalon Kosovës shumë plagë. Masakra, njerëz pa mbrojtur dhram, shkatrime, edhe këtë objekt djegun, nga prapa. E vetë një mënyrë mu mbyll është me një pajtim mes shqiptarëve e serbëve, me njohje mes Kosovës dhe Serbisë, pa pazare tjera të ndyta në dëm shqiptarëve. Për ndryshe, shqiptarëve që mbetet rrugë tjetër, përpos me vazhdu me kriju vlerën e re, dë vetën të mungume në vite e në shekuj. Lavdi të gjithë që na kanë nderu duke na lënë një trashëgimi si ajo që kemi për drejtën tonë, lidhjen e Prizrenit, lavdi të gjithë tjerëve që kanë rrugtu deri në këtë ditë. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë seancë solemne të shënimit 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Me këtë pjesë në mënyrë formale e mbylli seancën solemne. Faleminderit shumë, urime të gjithëve. Faleminderit. Dashur motra dhe vlezër, jemi mbledhur sot në këtë qytet të jashtëzakonshëm dhe historik për të përkujtuar gjithë së bashku 140 vjetorin e krimit lidhjes shqiptare të Prizrenit, kësaj ngjarje lapidare në historinë e kombit tonë. Krimi i lidhjes shqiptare të Prizrenit ishte vazhdim i lidhjes Lezhës së krijuar nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu shekuj më parë dhe shënonte në vetvete një kulminacion të rizgjimit dhe të rilindjes kombëtare shqiptare për të shpalosur identitetin kombëtar dhe politik të kombit tonë, për të legjitimuar aspiratat e tij për shtetformim dhe për t'ia bërë ato të ditura të gjithë botës. Që në themelimin e saj, lidhja shqiptare e Prizrenit u përball me sfida të jashtëzakonshme, të brendshme dhe ndërkombëtare. Në rrafshin e brendshëm, lidhja u përball me vështirësi të panumërta për bashkimin politik të 4 pashallëqeve, për formimin e strukturës saj organizative mbarkombëtare, për ndërtimin administrativ, për krijimin e ushtrisë dhe për ndërmarrjen e aksionit politik, diplomatik dhe ushtarak për realizimin e programit saj. Në planin ndërkombëtar, lidhja shqiptare e Prizrenit u krijua dhe ushtroi veprimtarinë e saj në një prej situatave rajonale dhe ndërkombëtare më të rrezikshme dhe më kërcënuese për fatet e kombit shqiptar dhe territoreve të tij. Kriza lindore ruso-osmane dhe traktati Shën Stefanit që e pasoi atë tentonin të zhduknin nga faqja e dheut kombin shqiptar dhe të aneksonin territoret e tij në dobi të interesave të shteteve të reja të sapo krijuara të Ballkanit dhe të disa fuqive të mëdha. Kongresi i Berlinit
i mbledhur për të adresuar krizën lindore, njohur shumë shtete të reja të pavarura në Ballkan, por as që i përfilli aspiratat legjitime të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Në këto rrethana, lidhja shqiptare e Prizrenit do të përballet nga një anë me rrezikun shovinist të politikave aneksioniste të shteteve fqinja dhe nga ana tjetër me injorimin dhe heshtjen ndaj çështjes kombëtare shqiptare për fuqive më të mëdha të kohës. Lidhja shqiptare e Prizrenit u gjend e rrethuar fqinjësisht dhe ndërkombëtarisht që në gjenezën e saj. Prandaj asaj u desh të ndërmerrte një veprimtari shumë planshe, politike, diplomatike dhe ushtarake. Politikisht për ndërtimin e platformës shtetformuese të rilindjes kombëtare shqiptare, diplomatikisht për bërjen e saj të ditur të fuqitë e kohës dhe në vendet fqinja, ushtarakisht për të mbrojtur me armë gjak dhe sakrifica popullin shqiptar dhe territoret e tij. Për shkak të rrethanave jashtëzakonisht të vështira të krijuara nga agresiviteti militarist i shteteve fqinj, si dhe nga koalicioni ushtarak i fuqive të kohës për zbatimin e vendimeve të Kongresit Berlinit, lidhja shqiptare e Prizrenit nuk jetoi gjatë. Por pavarësisht saj, platforma politike e saj, aksioni diplomatik ndërkombëtar, vlerat e shquara të identitetit kombëtar shqiptar që ajo lartësoi, rezistenca dhe sakrificat e jashtëzakonshme që ajo ndërmori, do të mbeteshin të gjalla për jetë dhe do të ushqenin përgjithmonë aspiratën e pashuar të kombit shqiptar për liri e pavarësi. Lidhja shqiptare e Prizrenit shkaktoi një hond të madhe në qarqet politike të vendeve fqinje, por edhe të fuqive më të mëdha të kohës. Mediat e tyre e pasqyruan gjerësisht platformën dhe veprimtarinë e saj, duke vënë duke aspiratat e popullit shqiptar për liri dhe pavarësi, identitetin e tij kombëtar, vendosmërinë për të themeluar shtetin e tyre të pavarur dhe sovran, por ikosisht edhe fuqinë ushtarake kundër një bashkësie shtetesh fqinj dhe një koalicioni fuqish kundër tyre. Ndonse në një kohë relativisht të shpejtë, kjo lidhje u shua, ajo avancoi programin e saj të bartur në ngjarje të tjera mbarkombëtare. Lidhja e Pejës, Kongresi i Manastirit, lidhja e Unikut, janë hapa të hedhura nga populli shqiptar për të jetësuar hapasapi programin madhor që nisi pikërisht këtu në lidhjen e Prizrenit. Në historinë e popullit shqiptar, sa më shumë kohë do të kalon dhe aq më shumë do të lartësohej lidhja shqiptare e Prizrenit dhe do të kuptohej mesazhi i saj frymëzues përgjithmonë. Shpallja e pavarësisë së shtetit shqiptar në Vlorë në vitin 1912, shpallja e pavarësisë së shtetit të Kosovës, zgjerimi i lirive dhe drejtat e shqiptarëve në hapësirat e tyre në Ballkan, nuk ndahen asnjë çast nga lidhja shqiptare e Prizrenit, nga programi, vizionet dhe aspiratat e saj për të lartësuar identitetin kombëtar dhe europian të shqiptarëve. Lidhja shqiptare e Prizrenit qëndron edhe sot e gjithë ditën në përpjekjet e mëdha të mbar shqiptarëve për të zgjeruar hapësirat e tyre të lirisë, demokracisë dhe integrimit europian dhe euroatlantik. Si e tillë, ajo nuk është një relike historike, por është edhe sot një vepër e gjallë, frymëzuese për të gjithë ne dhe për të gjitha kohrat. Prandaj, sot përkulemi me ndjenjë të jashtëzakonshme të respektit dhe të mirënjohjes për Abdyl Frashin, për Ymer Prizrenin, për Suleman Vokshin, e gjithë ata burra të mençur e adhetar që sakrifikuan gjithçka pikërisht për të ardhmen e Shqipërisë, Kosovës dhe mbar kombit ton sot. Sot përkulemi me respekt të jashtëzakonshëm edhe përpara sakrificave të Adem Jasharit dhe gjithë herojëve të Kosovës, të cilat janë në themel të këtyre arritjeve që Kosova ka shënuar gjatë 10 viteve të pavarësisë së saj. Veçanërisht, lidhja shqiptare e Prizrenit, udhëheqësit e saj, vizionar dhe legjendar, pasuesit e tyre, janë një frymëzim për rinin shqiptare që të rritet me frymë adhetare, me shpirtin e lirisë, me formim qytetar demokratik, me kulturë bashkohore dhe europiane. Vetëm me një rini të tillë,
ëndra e lidhjes shqiptare të Prizrenit jo vetëm do të mbahet gjallë, por aspiratat e saj legjitime do të vijojnë të jenë frymëzim bashkëshqiptar në kohët që do të vinë. I përjetshëm qoftë kujtimi i lidhjes shqiptare të Prizrenit, e paruar jeta dhe vepra e themeluesve dhe drejtuesve të saj, Zoti bekoft Shqipërinë, Kosovën dhe mbar shqiptarët kudo në botë. Faleminderit. Të më falni. Në Prishtinës dhe të gjithë këto dokumenta të dokumentume në këto janë aktet kryesore të kombit tonë. Unë I kam nxjerrë nëpërmjet një miku tim, profesor etnograf të nderumit dhe të ndjerit Rokzojzi, që fëmijë. Unë vëllezër dhe motra të nderum, kam fatin të jem pasardhësia e vetme në lidhjen e djemve të General Mehmet Derallës, që ju besu posti I ministrit luftës në qeverinë e Ismail Qemalit, I vetmi antar I qeverisë që përfaqësoi trojet sot që kanë mec jashtë Shqipërisë londineze. Dhe natyrisht në këtë moment, shpreh kreqarjen e thellë që jo vetëm në kohën e monizmit, që ne pësum zhgënjimet jashtëzakonshme, kam pas baba në burg vetëm si biri Mehmet Pash Derallës, për një incident në ambasadën sovjetike. Kjo s'ka rëndësi se u rrita pa baba, se pata fatin të jenë marsimtare, dhe është një nderi madh të japish urna. Me respektin për ju, vazhdon ceremonia me detyra tjera. Urdo. Ti nuk mund kap që nga Shiqoni, vazhdon ceremonia në bazë programit. Ju lutem. Unë largohem, I ministri Asimi, të shtur për ty. Jo për kjo, jo më po e prisi, sepse
Pas gardës, kisha lut Basin Rifat që ta merr fjalën. Basin Rifat, lutem. Ja, pra, ma që më dha fjalla, ju përshëndes gjithëve këtu, të fillu pej presidentis të Republikës Shqipërisë, kryeministrit, kryetarëve të parlament, që mirë. Ju falemnderit Basir Rifat, na keni nderuar me pjesëmarrjen e juaj. E kisha lut kryetarin e Kuvendit Maqedonisë, zotin Talat Xhaferi, që ta merr fjalën. I nderuar kryetari i Parlamentit të Republikës së Kosovës, i nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës, i nderuar presidenti i Republikës së Shqipërisë, i nderuara nënkryetare e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të nderuar kolegë deputet, përfaqësues bashkësive fetare, kabinet qeveritar, të dashur bashkëluftar të UÇK-ve, i dashur Basir Rifat, zonja dhe zotëri. Më paraqet nder të veçantë që sot gjendem këtu në këtë akademi solemne në cilësinë e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, me rastin e 140 vjetorit të lidhjes së Prizrenit, lidhje që në fakt ishte lëvizja e parë e madhe shqiptare organizuar në mënyrë administrative, politike dhe ushtarake që nga koha e Skënderbeut të Madh. Në vitin 1878, të detyruar nga rrethanat specifike të asaj kohe, shqiptarët thirrën një kuvend barkondar në të cilin u themelua kuvendi i parë shqiptar, i cili zgjati për 5 ditë dhe tuboi 110 delegat. Por unë nuk dua të përqendrohem në histori. Historinë e studiojnë shkencëtarët dhe ato janë përgjegjës për regjistrimin e fakteve historike me objektivitet shkencor, sepse historia gjithmonë duhet të shkruhet ashtu siç është, gjithsesi siç ka qenë. Dua që drejtohem si politikan përgjegjës, politikan bashkëkor i cili me plot përgjegjësi mund të thotë se tani jemi të bekuar me kohën më të mirë për shtetet tona, për popullin ton, për gjeneratat e ardhshme. Jemi të vetëdijshëm se në cilin drejtim duam të shkojmë, çfarë duam të arrijmë dhe si duhet të arrijmë këtë. Jemi fqinj në një rajon i cili ka kaluar periudha të vështira, të palakmueshme, por dal nga dal po i lëm pas vete periudhat kritike dhe ecim përpara. Punojmë shumë në drejtim të fqinjësisë së mirë, në drejtim të përmbushjes së kushteve për antarësim të plot fuqishëm në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Dhe ky është synimi i përbashkët i gjithë rajonit dhe për arritjen e kësaj vendosim bashkëpunim në të gjitha rrafshet, edhe bilaterale, edhe multilaterale. Jemi politikanë sinkron të cilët janë të vetëdijshëm se bashkimi do të arrihet në gjirin e Evropës së Bashkuar. Duhet të jemi të vetëdijshëm se nuk guxojmë të lëmë gjeneratave të ardhshme të lashe ose gështenje të nxehta në trashëgimi. Duhet të tejkalojmë sfidat që na dalin përpara, vetë ose në bashkëpunim me fqinj, sepse vetëm të bashkuar jemi më të fuqishëm. Unë përgëzoj për durimin dhe mençurinë që e keni pasur në të kaluarën, uroj që edhe më të tjerë të vazhdoni në të njëjtën mënyrë. Rezultatet nuk do të mungojnë, dhe kur ta ktheni shikimin prapa dhe mandej sërish prapa, do të shihni se sa shumë ja ka vlerëtur të sakrifikohet gjithçka për një shtet bashkëkohor demokratik, për një rini të lumtur me perspektivë, për ardhmëri të sigurt dhe të ndryshme për qytetarët tanë. Të mos e zgjas më tepër, uroj që datët e këtilla kur mos harrohen, gjithmonë të çmohen dhe respektohen, por shikimi ta kemi gjithnjë nga e ardhmja. Lavdi gjithë atyre që kontribuan të jemi të bashku në këtë ditë të qelluar për popullin tonë mbar kudo që gjendet. Faleminderit.
nuk jam moderator për shkak rëthanave, ju kërkoj folje në stacion bashkë mirë. Ftoj kryetarin e komunës që ta merr fjalën dhe ta përmbyllim këtë akademi dhe pastaj do të jetë Filharmonia e Kosovës në një program të veçantë për këtë rast. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, kishim një përzierje të seancës plenare me akademinë. Ndoshta na u bë pak për shkak të vendeve tash po ka probleme pak, po kërkoj ndjes për këtë problem, edhe pse u munduam të bashkërendojmë punët tona komuna, kryeministria dhe parlamenti, po pak jo organizimi, po është pak problem që po na vazhdon në aspektin edhe historik. I nderuar i President Ilir Meta, mirëse erdhët në Prizren, të nderuar përfaqësues të familjes emblematike, zoti Murat Jashari, të nderuar kryeministër, kryeparlamentar të Maqedonisë dhe kryeparlamentar të Kosovës. Kam kënaqësinë që sot, si Prizrenas dhe në emër të gjithë qytetarëve të komunës së Prizrenit, të uroj mirëseardhje. Ju që jeni këtu dhe atyre qytetarëve të cilët sot me pranin e tyre do t'i mbushin sheshet e Prizrenit dhe të përcjellin këtë mozaik kombëtar. Sot edhe pas 140 viteve, lidhja shqiptare e Prizrenit vijon të mbetet kryefjala e ekzistencës së kombit tonë. Sepse kjo ngjarje mbetet detyra më e madhe jona e paplotësuar, që vendosmërisht dhe domosdoshmërisht duhet të na përditësoj agjendën e botës shqiptare. Pikërisht ashtu si kanë vepruar veprimtarët e çështjes shqiptare të atyre ngjarjeve, për të cilët ne jemi mbledhur sot këtu, jo vetëm për t'i kujtuar, por edhe për të ndërmarrë nisma të reja me konceptin e kombëformimit. Lindja e kombit filloi atëherë, po ajo është e papërfunduar. Pas kësaj ngjarje të rëndësishme kolektive në shtratin e historisë, gjejmë edhe shumë fate individuale, ngjarje tragjike të personave të cilët ende nuk e kanë pranuar të nështruan regjimeve të ndryshme të kohës. Por pas kësaj ngjarje të madhe e cila ndërkombëtarizoi çështjen shqiptare, kemi qenë dëshmitar të ngjarjeve kolektive, të cilat u kulmuan edhe me luftën e fundit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe me çlirimin e Kosovës. Nga ajo kohë e deri me sot, lindja e kombit dhe puna për të vazhdon. Aso kohë Prizreni natyrshëm u shndrua në qendër kombëtare, administrative, politike, diplomatike, ushtarake, strategjike, gjithë shqiptare. Aty u kërkua që të bashkohen vilajetet e Shkodrës, Kosovës, manastirit Lejaninës. Dhe për 3 vite ato vepruan bashkë. Lidhja e Prizrenit na tregoi qëllimin që ishte shtëpia e përbashkët, këtë ende nuk e kemi dhe për këtë duhet të punojmë gjithë së bashku. Me ide origjinale të plota dhe të shëndosha, Prizreni sërish mund të jetë vendi i bashkimit, ashtu si na bashkoi sot, shpresoj që Prizreni do të bashkoj edhe në të ardhmen të gjithë neve nga të gjitha trojet. Ju falenderit dhe mirë se erdhët në Prizren.
për gjithmonë. Qesh në tërë, më në plotishi, bashk me të, po qesh dhe se më rajon. Djeli porsior, vendin e ndryqon, trodhim shqiptar, më gjallëron, më bën krenar. Shton grika e kaçanikut, moren flaktan gurit e malit, përmi çalmat e Anadolit, dizet huta e shqiptarit, përmi çalmat e Anadolit, dizet huta e shqiptarit. El kaçarika shka me gur, pritesh e pritesh për flamur, për flamurit e Skenderit, luftojnë djemët e Idrizo Seferit. Nuk qarten kula tona, vendi toni dalim zot, tirqish guna e gjubileta, furi kemi me barot, tirqish guna e gjubileta, furi kemi jo me barot. El kaçanika shka me gur, pritesh e pritesh për flamur, për flamurit e Skenderit, luftojnë djemët e Idrizo Seferit.
kaçaliko, ej kaçaliko. Ej! Besene kan gritë zanin, hanem banot të ndrojnë vatanin. Kan lidhë besën e kan gritë zanin, hanem banot të ndrojnë vatanin. Frashri po u prin, si shkam mali sokoli, nuk darojnë ne do të robërin, jashtë në zjeri mos manelin. Nuk darojnë ne do të robërin, jashtë në zjeri mos manelin. Shpresa e fundit o këtu dovdes. S'ndahet vendi o copa, copa, se qtrondite jo mbar Evropa. S'ndahet vendi o copa, copa, se qtrondite jo mbar Evropa. Abdin frashri po ju prim, si shkam mali sokolim, nuk darojnë ne do të robënin, jashtë në zjeri mos manelin. Nuk darojnë ne do të robënin, jashtë në zjeri mos manelin.
Miqtë të nderuar, sot e pata një detyrë të vështirë, s'kam qeni planifikuar, festimin nuk ankohet pse krya punën e tij, nuk e marr honorarin e festimit. Faleminderit të gjithëve Basarifat, kryetari i parlamentit, presidenti Shkoj, kryetari i akademisë, Filharmoninë e Kosovës, Gardën dhe gjithë njerëzit që sot e bën madhështore këtë takim. Ndonjëherë kemi edhe ndonjë lëshim, por do t'i përmirësojmë herën tjetër. Faleminderit, miru takofshim.